Një nga miqt më të afërt të Kosovës, një herë është drejtori i programit për paqen dhe të drejtat në Universitetin Columbia, David Phillips, ka folur rreth dialogut qasjes politike të qeverisë Kosovës dhe miqësisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Marrëveshjet janë të mira në parim, por nuk po funksionojnë. Serbia vetëm merret me interesat e veta. Vučić brengoset vetëm për veten dhe fatin e tij politik. Është me rëndësi që të ecet përpara. SBA-t duan të ndihmojnë, por që duhet të ketë mirëbesim dhe partneritet ndërmjet qeverisë amerikane dhe qeverisë Kosovës, ka thënë Phillips. Jam interesuar që të kuptoj marrëdhënien e Albin Kurtit me SBA-n dhe dialogun që po ndodh mes Kosovës dhe Serbisë. Çdo politikan i Kosovës gjykohet në bazë të dy faktorëve: raporti me SBA-t dhe aftësia për të krijuar marrëdhënie me Serbinë, që bazohet mbi parimin e barazisë dhe drejtësisë, ka deklaruar Phillips. Ai ka folur gjithashtu edhe për këshillat të cilat do t'i ofrojë Kurtit gjatë takimit me të. Duhet këtë më shumë unitet së pari mes liderve të Kosovës, që tensionet të lihen anash dhe është të jetë me rëndësi që presidentja dhe kryeministri të punojnë së bashku, sidomos në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk duam më konfrontime, nuk duam që Kosova të kundërshtohet në çdo hap që bën, por Kosova duhet të kuptojë se për të fituar edhe njohjen nga Beogradi, duhet jetë prezente në dialog, të ketë qasje pozitive dhe largpamëse, edhe çështje si dinari nuk duhet të ekzistojnë fare, ka thënë Phillips. Ndonse të martë në Bruxelles, krye negociatori Kosovës Besnik Bislimi në takimet që pati me krye negociatorin serb Petar Petković dhe të dërguarin special të bashkimit Europian për dialogun Kosovë-Sërbi Miroslav Lajçak, diskutuan për dinarin serb, pas vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për ndalimin e kësaj valute për pagesa në territorin kosovar. Ministra e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvala ka gënyer duke thënë se në Bruxelles nuk është diskutuar çështja e dinarit. Në asnjë moment asnjë përfaqësues i institucioneve nuk e diskuton çështjen e dinarit, çështjen e euros, as në Bruxelles dhe as diku tjetër, deklaroi Gëvalla duke insistuar se përfaqësuesit e Kosovës nuk negociojnë në Bruxelles çështjen e legitimitetit të vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës rreth dinarit. Çfarë është diskutuar ndër të tjera edhe në Bruxelles, por shumë pak në Bruxelles sesa në vende të tjera, është tema që a ka masa të fazës së tranzicionit, të cilat mund të prekin qytetarët e Kosovës, që për shkak të një faze kalimtare shumë të shkurtër, mund të kenë pasoja të caktuara për shkak të ardhurave që nuk mund t'i kenë më, sqaroi Gërvalla. Madje ajo theksoi se nuk është negociuar për asnjë lloj alternative ndaj vendimit dhe rregullores, asnjë lloj negociate nuk ka pasur rreth asaj. Jo, nuk ka negociata, ka bisedime edhe me Serbinë rreth asaj se cila mund të jetë faza e tranzicionit, se si mundet mjetet financiare, të cilat në formë të ndihmës financiare kanë ardhur nga Serbia me thas, me vetura, pas një lloj kontrolli, cilat mund të jenë mënyrat që ato mjete mund të arrijnë në të njëjtin vend destinacion, por duke mos shkelur rregullat dhe ligjet e kushtetutës së vendit, u shpreh ministrja e kabinetit Kurti. Departamenti Amerikan i Shtetit deklaroi se ata janë të vetëdijshëm për takimin që ministri i punëve të jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, zhvilloi të njëjtën me homologun rus Sergei Lavrov, duke apeluar Serbinë që të mos i jap hapësirë presidentit të Rusisë Vladimir Putin, që të promovojë ose justifikojë agresionin në Ukrainë. Ne nuk besojmë se cili do duhet i ofroj Putinit një platform për të promovuar apo arsyetuar luften e ti të vazhdueshme agresore kundër Ukrainës, tha Dash për takimin Dačić-Lavrov në Moskë. Dačić udhëtoi drejt kryeqytetit rus me ftesë të Lavrovit për të parë një ndeshje miqësore në futboll mes ekipeve kombëtare të Serbisë dhe Rusisë. Ndeshja e parë e futbollit të ekipit kombëtar rus kundër një kundërshtari europian që nga pushtimi i Ukrainës në shkurt të vitit 2022, që nga vendosja e sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë pas sulmit të Putinit ndaj Ukrainës, zyrtarët serb përsërisin se Serbia nuk do të mbështesë sanksionet ndaj Moskës, në arsyetimin se kështu mbroni interesat vitale të shtetit. Dačić theksoi pas takimit me Lavrovin se ruajtja e marrëdhënieve me Rusinë dhe Kinën është interes jetik shtetëror për Serbinë.